Krea aktual i komunitetit shqiptar musliman Skënder Bruça është tërhequr nga gara për një mandat të dytë në krye të komunitetit musliman shqiptar. Gjatë mbledhjes së kryesisë, myftiu i Tiranës Ylli Gura, që garon për postin e kryetarit, ka kërkuar shtyrjen e zgjedhjeve. Kryesia i qëndroi zhvillimit të mbledhjes së nesërme për arsyen sepse është kryer lajmërimi një teknikalitet justifikimi që në fakt duhet të ndodhte një hapësire vogël shtyrje, qoftë edhe 10 ditore apo 2 javë, që kandidatët që kanë marrë këtë përgjegjësi të mund të komunikonin me besimtarët. Në një prononcim për Top Channel, myftiu i Tiranës Ylli Gura dha arsyet pse ai mendon se Skënder Bruçaj u tërhoq nga kjo garë. Ka gjykuar që do të ishte më përshtatshme, më me vend dhe më drejt tërheqja nga një përgjegjësi e cila e rëndonte për shumë arsye dhe për shumë rrethana, qofshin të brendshme edhe të jashtme. Në garë për kreun e komunitetit musliman shqiptar, janë Islam Hoxha, kryetari i Këshillit të Përgjithshëm të komunitetit musliman shqiptar, Bujar Spahiu, nën kryetari KMSH-s, Ylli Gura, myfti i Tiranës, dhe Gramoz Bliku, myfti i Lushnjës, ndërsa kandidatura e imamit të Golemit është skualifikuar. Muhammed Veliu, Top Channel, Tiranë.